Jemi në zonën më të mirë të Makreshit, jemi duke shkuar për mi prezentu një 6 villa për shitje, të cilat janë në fazën përfundimtare të ndërtimit. Këto villa janë të ndërtuara në parcel prej 2 metari, secila villë i ka ka 3 ari tokë, e për ma detajisht, masi ta parkoj kamionin, do t'ju tregojmë detajet. Qëndroni deri në fund të kësaj video. Këtu jemi në mes të villave. Secila villë është e njëjtë, edhe për nga pamja, edhe nga madhësia, por edhe nga toka. Këto villa që shihni do t'jenë të gatshme për përdorim brenda 6 muajve. Aspekti jashtëm i villës është i përfunduar, ndërsa 70% e villave brenda po ashtu janë të kryera. Kanë mbetur vetëm edhe disa detaje të cilat ne do t'i shohimi pas pak. Ata që e kanë vizitu këtë zonë, ndodhet fiks pak metra nga villat Roza dhe nga villat Katërstinët. Këto villa që do ju prezentojmë pak ma në detajisht, janë villat më të mira të zonës. Këto villa i kanë tri elemente shumë të rëndësishme. E para është organizimi i saj, shihni, është 6 metra lartësia. Elementi i dytë i këtyre villave është komplet pjesa e ndriçimit, full pamje panoramike nga pylli i kësaj lagje. Elementi i tretë, përveç ndriçimit anësor, është edhe ndriçimi i kulmit. E kjo ndjesi, duke qenë ti i ulur në mes të sallonit, mund ta shikosh edhe borën duke ra. Villat i kanë ka 120 metër katror hapësirë të brendshme, i kanë dy dhoma gjumit mjaft komode, një banjo dhe komplet galeria që i jep shmek kësaj ville. Finalizimin e kësaj ville ne do ta bëjmë nga A-ja deri te Zh-ja, prej dyshemeve, pllakav e deri në mobilim. Juve ju mbetet vetëm pagesa financiare. 600.000 euro për 6 villa, secila villë i ka nga 3 ari. Ne i shesim së bashku, por mund t'i bleni edhe individualisht. Të gjitha villat janë në shitje, mund ta blesh një, por mund t'i blesh edhe 6.